Chicxulub nga ti si Boyle. Vajza ime po ecën në trotuar. Natën, shumë vonë, për një 17 vjeçare për të qenë jashtë dhe vetëm në këto orë të vonë, edhe në një qytet të qetë si ky yni. Dhe bie shi. Shiu i parë për stinën. Rrugët janë të rrëshqitshme nga uji i përzier me shtresa nafte të holla. Kështu që edhe një shofer i Zotit që nuk i ka kthyer një 2 gota martini me mollë dhe një 3 gota verë pinuar para se të ulej në timon, do ta kishte të vështirë të drejtonte makinën në krahun e duhur, pa përmbysur atë në kanal, apo përplasur me shkurret, apo pa hipur në trotuar pash Zotin. Por nuk dua të flas këtu për këtë gjë. Paktën ju tani, sidoqoftë. A keni dëgjuar për Tunguskën në Rusi? Është vendi ku rreth 100 vjet më parë ndodhi përplasja më e fundit që njohim, e një trupi qellor me sipërfaqen e tokës. Në fakt, nuk ishte tamam kështu. Meteori që ishte llogaritur të kishte një diametër 60 yard, nuk e preku tokën. Forca e hyrjes së tij në atmosferë, ngjeshja dhe te nxehja e ajrit poshtë tij, shkaktoi shpërthimin rreth 25.000 këmbë mbi tokë. Por termi shpërthim vështirë se e shpjegon si duhet ngjarjen. Ishte një denotacion, një dritë, një vetëtim, me fuqinë ndjekëse të 800 bombave, si ajo e Hiroshimës. 30 milje më tutje, kaproj me brirë të degëzuar, në trokthin e tyre kolektiv, ishin goditur për vdekje prej forcës së valës. Dhe rrobat e një gjahtari, edhe 30 milje më tutje, kishin marrë zjarr, edhe pse ishte ngulur në tokë. 700 kilometra katror pylli siberian u rrafshuan në çast. Nëse meteori do të kishte goditur vetëm 5 orë më vonë, do të kishte shpërthyer mbi Shën Petersburg dhe do të kishte asgjësuar çdo gjë të gjallë në atë qytet të lavdishëm barok. Dhe ishte vetëm një shkëmb, dhe kishte diametrin vetëm 60 yard. Ç'dua të them me këtë? Më mirë uluni në gjunjë dhe lutjuni zotave tuaj, sepse çdo vit ky glob ynë i madh, që vjen rreth e rrotull, kryqëzohet me orbitat e mbi 20 milion asteroidëve, nga të cilët të paktën 1000 kanë diametrin më të madh se gjysmë milje. Po vajza ime, e përfytyroj atje në errësirën e lagur duke ardhur në shtëpi. Morina dhe unë i blejmë një makinë, një Honda Civic, gjëja më e sigurt mbi 4 rrota. Por makina ishte përdorur më parë në pronësi të dikujt tjetër, si thuhet në gjuhën e shitësve të makinave. Dhe siç ndodh në këto rastesh, është në oficinë, me defekt në transmision. Ndaj erdhi e mori shoqja e saj Kimberly, se do të dilin me shoqjet që të bënin thashë theme të kuriseshin dhe të bënin galla duke ngrënë me shkopinj ushqim japonez në qendrën tregtare. Medi ka telefon celular dhe teorikisht mund na marrë në telefon, por nuk na merr. Ose kështu duket deri tani. Dhe kështu që po ecën, në shi. Dhe një farë Alice Peterman, që jeton në adresën 16 Briar Lane, e bardhë, e divorcuar, seksire shtëpisë me Hyperion, që ka ngrënë sallatë dhe ka harruar gjysmëlyget në bar, humbet kontrollin e makinës së saj. Sa ka kaluar mesnata. Unë jam shtrirë në krevat me një libër në dorë. Zhveshur, mezi po përqendrohem në fjalët e ngucura me njëra tjetrën dhe në paragrafet e ngrirë që zbresin njëri pas tjetrit. Sepse Morina është në banjë, e po vesh këmishën e natës pisë të zezë që ja bleva në dyqanin Victoria's Secret për ditëlindje. Dhe çdo zhurmë që vjen nga banja, kuisja e kanatave të dollapit mbi lavaman, rrjedhja e ujit nga çezma, gëzhvëzhja e furçës kur lan dhambët, më elektrizon. Kam ndezur një qiri dhe po pres Morinën të hyjë në dhomë që ta fik. Që par pim aperitiv dhe një shishe verë me darkën dhe ulëm pranë në divan dhe pim cigare të dredhur me marijuana pranë xhakut. Sepse vajza jonë kishte dalë dhe nuk do e merrte vesh që kishim tymosur. Dëgjoj tingujt e lehtë që vijnë nga banja, tingu joshës, të ëmbël. Jam gati, më shumë se gati. Hej, thras me zotë ulët, do vish apo jo? Mos do të pres gjithë natën? E u shfaq në derë, me gjinjtë e zbejtë dhe thithkat e errta që i dukeshin përmes mëndafshit të zi të ngjitur pas trupit. Oh, po pret për mua, më thot me zë të përgëdhelur. Qëndron për një çast tek dera me buzëqeshjen e kënaqësisë së momentit që i ndrin fytyrën. Sepse më thot një mendje të shkoj poshtë dhe të bëj ca punë në kopësht, e pakta ja 2 orë. E diti të hedh ca plethi të rëndafilet. Ndërkohë vije telefoni. Ja ngulim syt njëri tjetrit gjatë 2 zileve të para dhe pastaj Morina thot: "Duhet ta ngrej telefonin." Unë i them: "Jo, mos e ngri. Nuk është gjë, nuk ka njerëj." Por ajo po i afrohet telefonit tashmë. "Mos e ngrit," i thres, po ajo më thot me zë të ulët, "Po sikur të jetë Medi." Dhe ngrej telefonin e përgjigjet me zë të ulët. "Alo?"
Natën e shpërthimit në Tunguska, qiejt ishin të ndritshëm, më shumë se kurrë në të gjithë Europën, deri në Londër. E njerëzit shëtitën në parqe deri pas mesnate dhe lexuan romane në pragjet e portave. Ndërsa baktia kulloste, zezoj lëviznin të shqetësuar në përpemë. Yjet nuk dukeshin, as hëna. Vetëm një dritë e zbehtë, drithëruese, sikur qielli të ishte shplar. Por, sigurisht ai vezullim mesnate dhe fati atyre drerëve fatkeq siberian nuk kishin asgjë në krahasim me atë që do të ndodhte nëse një objekt më i madh do të kishte sulmuar atmosferën e tokës. Mesatarisht, objekte më të mëdha se 100 yard në diametër godasin planetin një herë në 5000 vjet, dhe asteroid me diametër gjysmë milje bie në intervale prej 300.000 vjetësh. 300.000 vjet është një kohë gjatë, ngado që ta kthesh. Por nëse kur ndodh një përplasje e tillë, shpërthimi do të jetë nëpër masa prej miliona megatonësh dhe do ta vesh atmosferën me pluhur duke zhytur planetin të tërë në një ngrirje të thellë që do të frenojë rritjen e bimësisë për një periudhë prej një viti më gjatë. Nuk do të ketë kora, as foragjere, as dia. Ka ndodhur një aksident. Kështu i tha grua sime në anën tjetër të linjës, dhe viktima është Madalena Bien, që jeton në adresën 1337 Laurel Drive, sipas kartës së identitetit që infermierët kishin gjetur në çantën e saj. Çanta me mbërtheckën prej argjendi që nga forca e goditjes ishte futur gjysmëpolsh në mish në krahun e saj, është një gjë e vogël. Jo më e madhe se një libër me kapak të trash, me një rrip të hollë, me shirita. E njëjta çantë që mbajnë gjithë vajzat, sikur të ishte pjesë uniforme. Jeni prindër apo kujdestari i saj? E dëgjoj gruan të thotë, jam e ama. Dhe pastaj me një zë të mekur, a është? Ata nuk i përgjigjen pyetjeve të tilla. Nuk japin informacion, jo në telefon. 10 sekondat e ardhshme janë të stuhishme, kataklizmike. Gruaja ime që qëndron atje e nemitur, me telefonin në dorë, sikur të ishte një objekt i panjohur, që kishte gjetur në rrugë. Ndërsa unë kërcej nga shtrati dhe kërkoj pantallonat dhe këpucët, ku i kam ato të shkreta këpucë? Çelësat e makinës, portofolin, ky është paniku në kuptimin e plotë të fjalës. Humbja e besimit dhe kontrollit, lëmshi në zemër, mos mbushja me frymë. Unë them të vetme gjë që më vjen ndërmend, sa për të dëgjuar zërin tim si për të kthyer normalitetin. Ka ndodhur aksident. Këtë të thonë? E ka përplasur një makinë. Ajo është, ata nuk e di, në operacion. Në cilin spital? A thanë në cilin spital? Më në fund luajti vendi dhe ajo. Hoqi pa kujdes këmishën e natës që bënte kontrast qesharak me situatën e krijuar dhe hodhi për tokë. Rrëmbeu një bluzë që i zuri dora, pantallonat e shkurtra, shapka sa për të mbuluar lakuriqësinë dhe për të dalë nga dera. Qeni ku is në kuzhinë. Nga çatia dëgjohen trokitjet e shiut që bëhen më të forta në ulluqet. Nuk e vras mendjen për këpucët, nuk ka këpucë, këpucët nuk ekzistojnë dhe këmisha më varet nga shpatullat e kopsitur keq, e rrodhosur, vesha, po tani jemi në makinë. Dhe fshirëse e xhamit nga ana e shoferit lëvizje çakorduar dhe nata shtrëngon si në grusht. Po ka edhe Chicxulub. 65 milion vjet më parë, një asteroid apo komet, askush nuk e di me siguri, u përplas me tokën atje ku është sot, nga dishulli Yucatan. Duke gjykuar nga krateri i hapur, nga goditja që është 120 milje i gjerë, objekti ky lëmsh i zjarrt duhet të kishte një diametër rreth 6 milje. Kur goditi, dita u bë natë, dhe ajo natë u nder aq gjatë në të ardhmen, sa të paktën 75% e të gjitha specieve të njohura u zhdukën, duke përfshirë dinozaurët, pothuajse në të gjitha format dhe grupimet e tyre, dhe rreth 90% e mikroorganizmave në oqeane, duke shkatëruar kështu burimet ushqimore të ujorëve. Me shpejtësi po përhapej nata. Sipas llogaritjeve më të përafërta me rreth 54 milje në orë, 60 herë më shumë se shpejtësia e plumbit. Astrofizikanët i quajnë objekte të tilla si shfarosës të qytetërimit, dhe shanset që një katastrofë këtyre përmasave të ndodhë gjatë jetës së një individi i llogarisin afërsisht 1 në 10.000, të njëjtat shanse që ka një person që të vdesë në aksident automobilistik në 6 muaj të ardhshëm, ose e thënë më kuptueshëm, shanset që ka një çift, burrë e grua për të jetuar 100 vjet së bashku. Shoh vetëm dritare. Një varg pafund dritare të ndriçuara që ngjiten mbi njëra tjetrën nëpër natë, ndërsa makina futet në korsinë vetëm për automatit e urgjencës dhe rrëshqet fort duke goditur buzë trotuarit. Të dyja dyert hapen njëkohësisht.
Morina kërceu në trotuar duke përplasur derën pas saj dhe nxitoi. Dhe unë i shkova pas me çelësin e makinës të pahequr dhe dritat akoma të hapura që thyhen në pjesën e poshtme të një ambulancë të parkuar diagonalisht. Ohu, le të marr kush të doj makinën, kushdo mund ta marrë ta mbaj për gjithmonë veç më thotë që vajza ime është nosh e mirë. Vetëm më thuaj, përshpërisun pa frym. Vetëm më thuaj dhe makina është e jotja. Dhe kjo është një lutje. E para në një varg të gjatë të ndërprerë, drejtuaj kujtdo ose çfarë dëgjoje që mund të dëgjoj. Atje lart qielli po kalon spazma. I zin nga lart, i argjend nga poshtë. Dhe bie shi me suferinë dhe nuk do ta kisha vënë re, po të mos ishte bërë qull pa pritmas. Në moment, me flokët të ngjitur pas koke dhe rrobat pas trupit. Hym brenda. Krah për krah. Në përdyer që u hapën vrikshëm dhe vetmja gjë që më vjen ndërmend është që spitali është një fabrikë vdekjeje. Dhe ne që kemi ardhur këtu si të vdekur, të pakallur, të drobitur, të zbejt, zbathur. Vajza ime, i them infermieres në banakun e pranimit. Ajo është, na morën në telefon, ju morën në telefon, ajo ka bërë aksident. Morina më qëndron në krah, duke tërhequr gishtat e njërës dorë sikur po përpiqet të tërheqë një dorashk të padukshme. Makinë, aksident me makinë. Emrin, pyet infermierja. Sa për këtë infermiere, është e re, filipinase, me sy të errët dhe strukturë kockore si të një kufome. Çdo ditë sheh vdekjen me sy dhe është verbuar prej saj. Ajo nuk na sheh. Sheh ekranin e kompjuterit, sheh ekranin e televizorit të vendosur në qoshe dhe hijet që kalojnë andej. Sheh muret, dyshemen, dritën e zhveshur të tubit fluoreshent. Por jo ne, jo ne. Në moment më buçasin veshët. Nuk më kujtohet emri i vajzës sime. E kam parasyve ashtu të përkulur mbi grumbullin e librave të shkollës, të shpërndar mbi tavolinën e bukës, me shkëlqimin e dritës që i bie mbi flokë si aureol, ndërsa ngre sytë më hedh një vështrim të mërzitur, e një gjysmë buzëqeshje të pikëlluar sikur të thoshte, shumë e ngarkuar me mësime dita një adoleshente e babi. Dhe i me fat që nuk jemi në gjimnaz. Por emri i saj më është fshirë. Medi, thot gruaja ime, Madalena bie. Unë shikoj i çmeritur, si lëvizin mausin gishtat e hollë të infermieres, me sytë mbërthyer në ekranin para saj. Një klik, një tjetër klik. Ajo ngre sytë për të na përpirë i ul përsëri. Është akoma në sallën e operacionit, thot ajo. Ku është salla e operacionit? Pyes unë. Në cilën dhomë? Ku të shkojmë? Zëri Morinës deli zhveshur, ngjethës, jo me të pyetur, a me të kërkuar për me të lutur. Ç'i ka ndodhur? Një klikim tjetër, por ky është vetëm sa për kot, dhe sytë nuk i shitin ekranin. Bëri aksident, thot infermierja. E sollën me ambulancën e urgjencës. Kaq mund t'ju them. Në këtë moment vëri që nuk jemi vetëm, që ka dhe tjerë që vërtiten në përdhom. Mumje të tjera si ne. Të veshura me nxitim dhe të lagura qull nga shiu e që u pikon uji mbi tapetin ngjyrë bezh, që pasi ngopet me ujë bëhet i zi. Dhe përse habite me urrejt të infermiere më shumë se çdo qenie njerëzore që kam hasur në jetë. Të grua të re që nuk është shumë më e madhe se vajza ime, me flokët të mbledhur të pusë të kapur me një kapse të bardhë, që s'po bën tjetër veç punën e saj. Përse dua të arrit mbi banakun që na ndan dhe ta sjell në vete duke i treguar urrejtjen dhe frikën dhe dhimbjen. Përse? Ted, thot Morina dhe më tërheq fort pas krahu. Dhe kështu fillojmë të ecim përsëri, duke u ngutur, me hapa të mëdhenj. Praktikisht duke rendur jashtë këtij vendi, nëpër një korridor, në ndriçimin e dritave që janë një lloj vdekjeje në vetvete, dhe në një vend më të keq, një vend shumë më të keq. Gjëja që më fut në të thella rreth Chicxulubit, përveç që fshirun nga faqja e dheu dinozaurët dhe bërë ndryshime katastrofike dhe të pakthyeshme, është implikimi më i thellë që ne dhe të gjitha punërat, shqetësimet dhe lidhjet tona janë kaq të parancishme. Vdekja fshin individualitetin tonë. Ajo po dihet. Por ontogjeneza përsërit filogjenezën dhe lloji vazhdon. Kështu lëm prapa jetën dhe kulturën njerëzore. Kjo në mungesë të Zotit është ajo që na lehtëson pranimin e vdekjes së njerëzve si individ. Por kur kujton Chicxulubin, apo Chicxulubin tjetër, Chicxulubin që mund të bjerë me uturim për të zhdukur gjithçka, bile edhe në këtë moment që po lexoni këto rreshta, kësaj si bëhet? Jeni prindrit? Kemi ardhur në një tjetër dhomë, futur edhe më thellë, me altoparlantët që mërmërisin thirrjet e tyre të përhershme. Doktor Chandrasoma në urgjencë, doktor Bell, kërkojnë doktor Bell, dhe këtu është një infermiere tjetër, më nursëze, më e madhe në moshë, me rrudhat si rripat e qesës së duhanit që i varen shtrënguar rreth buzëve.
Ajo na drejtohet ne, mua dhe gruas time, por unë nuk kam asgjë për të thënë, as të pohoj, as të mohoj. Sikur të deklaroj medin timen dhe po bëj pazar këtu, jam i sigurt që do ndjell të keqen mbi të, sepse të gjithë fuqishmit që janë as janë, perëndit e pafundësisë dhe të çastit, do të kuptojnë se sa dëshpërimisht e dua atë, dhe do të ma marrin për të më dëshkuar që nuk pranoj të besojnë në ta. Vudu, hudu, santeria, falë më atë për mëkatin. Ndërkohë dëgjoj zërin e Morinës që del si një kasafortë e kyçur të pëshpërisë. Do të bëhet mirë? Nuk e di, thot infermierja. Dhe zëri i saj është neutral, më tepër si për roboti. Nuk është vajza e saj. Vajza e saj është në shtëpi, në gjumë, rrethuar nga rush prej gëzofi, në çarçaf roz, kokën në jastëk të butë, me dritën e natës që ndriçon si syri pishi një rojtari. Nuk e mbaj dot veten. Është neutraliteti. Ky neutralitet klinik që të cingëris nervat. A nuk mban dikush përgjegjësi këtu? Çfarë dini ju, them unë me të vërtetur. Pash zotin, a nuk është puna juaj të dini çfarë ndodh këtu? Na merrni në telefon në mes të natës. Vajza jonë është vrarë, ka bërë aksident dhe ju më thoni që nuk e keni atë dreq informacioni? Njerëzit kthejnë kokat e na hanë me sy. Rinë të plandosur në karrige plastike ngjyrë portokalli, të shtrirë në shesh, duke u lutur, duke u vërtitur lart e poshtë, me buzët që hapen e mbyllen pa nxjerr zë. Edhe ata duan informacion. Të gjithë duam informacion. Duam lajme të mira. Duam të na thonë, bëm gabim. Ka vetëm ca të gricura dhe nxirje të vogla, shëmbje. Kjo është fjala e duhur. Dhe vajza, djali, burri, gjyshja. Kushëriri juaj i parë do të vijë nga ajo dera atje, nga çasti në çast. Infermierja më ngul syt për një çast dhe pastaj del nga prapa tavolinës. Është një grua e shkurtër, trashaluqe, pothuaj xhuxha, dhe marshon drejt një dere që të çon në një dhomë tjetër edhe më thellë. Ju lutem, hajdeni pas meje, na thot. Druhem pa kuptuar. Ul kokën dhe bindem, dy hapa pas Morinës. Dhoma ku hyjmë është më e vogël. Një dhomë doktori për vizita, me një sër tabletash dhe grafikësh në mure, dhe një tavolinë të mbuluar me një fletë letre antiseptike. Prisni këtu, na thot infermiera që bën për të dalë nga dera. Doktori do të vijë së shpejti. Çfarë doktori dua të di unë? Për çfarë? Ç'do vi nga ne? Por dera është mbyllur tashmë. Kthehem nga Morina. Ajo ka qëndruar në mes të dhomës, pa dashur të prek gjë ose të ulet apo të lëviz nga frika se mos prish magjin. Mban vesh për hapa, me sy të ngulur tek dera. Dëgjoj veten të mërmëris emrin e saj. Ajo më pushton, duke qarë me dënesë dhe e di që duhet ta mbaj shtrënguar. E di që të dy kemi nevojë për këtë. Kontaktin njerëzor, për dashuri dhe mbështetje. Kur e ndjej si barr. Nuk ka asgjë dhe askush nuk mund ta përmirësoj situatën. Si nuk kupton ajo këtë? Nuk dua të ngushëlloj dhe as të ngushëllohem, nuk dua të më prekin. Dua vetëm vajzën time. Zëri i Morinës vjen aq thellë nga fyti i saj sa mezi kuptoj ç'thot thot. Më duhet një sekond për ta kuptuar, ndërkohë shkëputet nga unë, me fytyrë të vrarë dhe të skuqur, dhe kjo është lutja e saj e përshpëritur me zë të lartë. Ajo do të bëhet mirë apo jo? Patjetër që do të bëhet, mirë do jetë. E sigurt që do të ketë disa vurata të zeza, ndoshta edhe ca kocka të thyera. Dhe më ngrin fjala në buzë ndërsa përpiqem të përfytyroj patericat, allçin, leikoplastët, garzat, çupën tonë të kthyer tek ne në një aureol drite të shndritshme. Ndoshta ka thyer krahun. Mund ta thyej krahun ose këmbën, edhe këmbën. Por pse duhet futej në sallën e operacionit? Pse po zgjat kaq shumë operacioni? Pse? Pse vallë? Kësaj nuk i përgjigjem dot. Nuk dua të përgjigjem. Ishte makinë, thot Morina. Makintet, e përplasi makina. Dhoma sikur gumzhin dhe zukat me energjinë që gjallon gjithë këtë ndërtesë të madhe. Dhe mua më ka mbetur mendja tek tufa e telave të varur brenda mureve. Te kabllët që sjellin energji në aparatin e radiografisë, te EKG-ja dhe EEG-ja, në sistemet e mbajtjes gjatë të sëmurëve rënd, si dhe tek tubat e panumër dhe lëngjet që kullojnë. Makinë. 3000 pound prej qeliku, kromi, qelqi, hekuri. Që gjeti që po ecë ashtu. Ajo nuk është e humbur. Gruaja ime tund kokën, litarët e lagur të flokëve i rrahin shpatullat si kamxhiktë të penduarve. Ndoshta u zu me Kimberlin. Vebaz që kështu ka ndodhur. Vebaz me gjithçka. Ku është ai? Qet birqeni hungroi. Ky doktori, ku dreqin është? Jemi në atë dhomë purgator, prej më shumë se 1 orë të mirë. 2 herë kam nxjerr kokën tek dera për të hedhur infermierës një vështrim asgjësues,
por nuk ka lajme, as doktor, as gjë. Dhe ja, në 2:01 dera e brendshme u hap kanat, dhe u dha në derë një djalë shumë i ri për të qenë doktor. Një foshnjë me një fytyrë të butë të shplar dhe me flokët përpjet. Dhe nuk ka nevojë të thotë asgjë, asnjë fjalë, sepse e ndjej mandatën që po na sjell dhe më bëhet zemra ako. Ai sheh Morinën, më sheh mua, pastaj ul syt. Më vjen keq, na thot. Kur vjen, meteori çan atmosferën dhe godet tokën brenda një sekonde të vetme. Bëhet pluhur e hin nga goditja. E krijon një rrezull zjarri që në atë moment arrin temperatura prej 60.000 gradë Kelvin, ose 10 herë më shumë se temperaturat në sipërfaqen e diellit. Nëse është nëpër masat e Chicxulubit dhe godet në një nga kontinentet, rreth 200.000 kilometra kub të sipërfaqes së tokës, do të ngrihen në atmosferë. Ndërsa rrezatimi termik i shpërthimit do vërë zjarrin qyteteve dhe pyjeve të tokës, pasuar nga një aktivitet sismik dhe vulkanik në një shkallë të panjohur në historinë e njerëzimit, dhe pas këtej bie nata e errët e dimrit kozmik. Nëse bie në det, ashtu si meteori Chicxulub, do të hedh ujin e tej nxehur përpjet në atmosferë dhe do të shuaj dritën e diellit, dhe do të shkaktojë të njëjtin skenar të katastrofës sismike dhe dimrit të përjetshëm, duke hedhur përpjet njëkohësisht një valë unazore uji 3 milje të lartë që do të tunde të shkund kontinentet sikur të ishin pjata të palara në lavamar. Ç'na gjeti? Ç'kuptim ka gjithë kjo? Na janë prerë krahët, kemi mbetur pa çup. Dhe perëndit, të gjitha perëndit e gjitha kohrave bashk, s'janë tjetër veç pallavra. Barela është qendra e vëmendjes, në një dhomë plot me barela. Njerëz të shtrirë si të korrur në një fushë beteje. Hundet e mprejta të viktimave që u ngrihen mbi çarçaf, që imbolojnë duken si një sër devijimesh topografike në një rrafsh akullnajor. Këta njerëz janë akoma gjallë, me lëngje që u pikojnë në venat e tyre, të lidhur në makina që regjistrojnë të dhënat jetësore të tyre, dhe infermierët që urrin mbi kokë si fantazma, por së shpejti do të vdesin të gjithë. Kjo është e sigurt. Por Barela, ajo ngjitur me murin, me çarçafin të hedhur mbi atë trup pamundësisht aq të vogël dhe të mpakur, ajo është e vetmja gjë që ka rëndësi për ne të dy. Mjeku na heq udhën përmes dhomës, duke na treguar me zë të ulët për plagët e brendshme, për shpretkën e qarë, për traumat, për trurin e bërë për shesh, dhe unë me zi heq këmbët zvarr. Si mund t'ua tregoj sa rënd është ngritja e cepit të këtij çarçafi? Pëlhur e holl, po mund t'jetë edhe e bërë prej plumbi, hekuri, iridiumi, a mund t'jetë depozita e të gjithë materjes së zezë në univers. Doktori prapset, me duar të lidhura para. E gjithë dhoma për reparti dhënies së ndihmës së shpejtë apo ç'dreqin është mban frymën. Morina më afrohet derisa na prekin supet, derisa ja ndjej lëkurën dhe nxehtësinë e saj të ngucet tek unë. Dhe unë mendoj për këtë fëmijë që kemi bërë bashkë. Të gjë në çarçaf dhe dora mbërthen cepin e çarçafit. Gishtat e tij si kthetra që e mbajnë. Çarçafi tërhiqet, milimetër pas milimetri. Zhveshja ngadalë të vdekjes. Dhe nuk e bëj dot. Nuk mundem. Kur Morina zgjat dorën dhe tërheq çarçafin me një lëvizje të vetme të dhunshme. Pas një çasti, pas tronditjes nga trupi i fryrë dhe lëkura e zbardhur nga gjaku i piksur në tëmpha dhe flokët e ngjitur, ky dhunimi i përshëndnuar i gjithçkaje që njohim dhe duam. Furia e gëzimit na mbështjell të dyve. Medi është flokuqe si ama. Dhe edhe pse është 17 vjeç, është me gjymtyr po aq të hollë sa një fëmijë, por me duar dhe këmbë të mëdha. Dhe kur nuk e ka çpuar atë traj të ëmbël të lëmuar të lëkurës në buzën e poshtme. Më mbetet fjala në gryk. Akoma më buçasin dejet nga euforia e kësaj droge të re që kam zbuluar, që ka pushtuar dhomën, spitalin, planetin të tërë. E thot Morina për mua, po kjo nuk është vajza jon. Vajza jon nuk është në spital. Vajza jon po flen në dhomën e saj. Në shikimin e butë të posterave në mur, Britney dhe Brett dhe Justin, me gjërat e saj të shpërndara për rreth, sikur të ishin vënë për shitje. Vajza jon në fakt ka shkuar tek Hanasushi, në qendrën tregtare, si e kishin bërë me fjalë, dhe Kimberly e ka çuar në shtëpi me makinë. Vajza jon pa dijenin ton dhe të askujt tjetër, shkeli paksa rregullat. Gjëja më e parancishme në botë. Në të vërtetë, hiç mos gjën nga ato gjërat që çdo adoleshent i bën pa vrarë mendjen. I ka dhënë kartën e saj të identitetit njërës prej shoqeve të saj të ngushta, Kristi Çervinit, sepse Kristi është 16 vjeç
Dhe Krisi do patjetër të shoh filmin me Brad Pitt që luhet në Cineplex. Atë të klasifikuar për të parë nga njerëz mbi 17 vjeç. Vajza jonë nuk e di që kemi qenë në spital. Nuk di gjë për Eliska Peterman dhe për verën Pinot Noir dhe syset e harruar në bar. Nuk e di se këtë çast telefoni po bie në familjen Chervin. Jam ulur në divan, me gotë në dorë, me sytë ngulur në hirin e zjarrit. Morina është në kuzhinë, me një filxhan me qumësh. Me vështrim të përhumbur nga dritarja ku rrezet e para të dritës kanë filluar të ngjyejnë trungjet e pemëve. Përpiqem të përfituroj Chervinit. Kanë qenë në shtëpinë tonë disa herë, Edi dhe Lucinda. Dhe unë vizatoj një vend bosh, derisa të mbushet me një skenë nga e kaluara. Një darkë në obor të shtëpisë së tyre, të rriturit të mbledhur rreth grilës së pjekjes me gin tonik në duar. Radioja që transmeton ca këngë të harruara, fëmijët, vajzat tona duke bërë xhiro me biçikleta në rrugë e duke u kënaqur, duke shpejtuar, duke dredhuar, duke ngritur përpjejt rrotën e parë të biçikletës me leshrat që merrera dhe dielli që gremiset në përpemë. Hidh një monedhë 10 herë dhe ajo mund të bjerë kokë 10 herë rresht apo asnjëherë të vetme. Gjëma po vjen. Chicxulubi tjetër që rrukulliset tura vrap në përnadhe të ftohtë për të rishkruar fatin tonë. Por jo sonte. Jo për mua. Për Chervinët ja ka behur.